Të nderuar xhamatli, e falenderojmë Allahun Zotin ton. Nga thellësia e zemrave dhe shpirtrave tonë të pastërt, tërhamdin, falenderimin për uljen në nështrimin i ja shprehim Allahut Zotit ton. Ato e falenderojmë prej tij falje, udhëzim, mëshirë, rahmet dhe mirësi kërkojmë, e u dërgojmë selavat dhe selamet tona më të sinqerta pejgamberëve të Zotit Gjellëshanuhu në përgjithësi dhe në veçanti, vullës së krejt pejgamberëve dhe më të dashurit të Allahut Gjellëshanuhu, krijesës më të pastër dhe më të ndritur që ka shkel mbi sipërfaqen e tokës, e ai pa fije dyshimi është Muhamedi, paqja, mëshira, mirësit, rahmeti dhe begatit e Allahut Gjellëshanuhu qofshin mbi të, mbi familjen, mbi shokët dhe mbi ne besimtarve musliman, që me shumë krenari dhe me përullëtësin më të madhe dhe me bindjen më të fuqishme dhe më të pathyshme, me krenari të jashtëzakonshme, e pasojmë dhe ndjekim rrugën, traditën, sunetin e pejgamberit alayhi salatu vesselam, duke qenë shumë krenar dhe shumë të ndritur e të ngritur, aq sa na ka ngrit Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjellëshanuhu, sa këtë ngritje kaq të madhe, këtë vlerësim kaq të madh që Zoti na i ka bën neve për të qenë ummet i Muhammed Mustafos alayhi salatu vesselam, për të qenë ummet i krijesës, i njeriut më të ndritur dhe më të ngritur dhe më të pastër dhe më të dashur të Allahut Gjellëshanuhu, me këtë privilegj, na ka ngrit dhe na ka vlerësu Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjellëshanuhu, ne duke qenë ummet i Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. E disa ngritje, disa përparësi për të na i forcu bindjen, për të na i forcu zemrat, mendjet tona, për të na i mbush iman dhe për të na i rrit krenarin ton, do t'i përmendim edhe sot në pikat shkurta, duke jetu dhe duke meditu në ngjarjen e madhe të Isras dhe Mi'rajit. Dhe Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjellëshanuhu, për përsërisim edhe njëherë po e rikujtojmë fjallën e tij në Kur'an, i cili tha: Bismillahirrahmanirrahim, Subhanalladhi asra bi abdihi lejlen min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa ladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allahu Gjelle Gjelaluhu ve Gjellëshanuhu na tregoi duke thonë se i patmeta, i dëlir, i pastërt është Allahu Gjellëshanuhu, ai i cili e barti robin e tij, ai i cili e barti Muhammed Mustafon sallallahu alaihi wasallam, për t'ja tregu, për t'ja dëshmu disa nga shenjat, disa nga madhështit, disa nga mrekullit, disa nga gjërat me të cilat do ta ngres dhe do t'i tregoj atij se me të vërtet ti je krijesa më e dashur, po përmes këtij tregimi të Muhamedit alayhi salam se ti je krijesa më e dashur, më e ngritur, më e vlerësuar, më na tregu edhe neve që jemi ummet i tina, dhe edhe na si ummet do ta gëzojmë këtë privilegj, jo që na jem më të mirë se ummetet, se popujt e tjerë që kanë jetu para neve, me pejgamberet e tyre. Jo, po vetëm për hatër që jem ummet i Muhamedit
alayhi salatu wassalam. Dhe kjo ngritje, ky dallim, ky veçim, kjo përparësi ka që modhe, që e kemi na vetëm për hotërt Muhamedit alayhi salam, o vllazni, a duhet me na bo neve pak ma shumë me njoft, me vlerësu, me nderu Allahun që ka zgjedh ne me kon ymeti Muhamedit, edhe me nderu Muhamedin, sepse na po nderohemi shkoku i tina. Me njoft pak ma shumë Muhamedin, sepse na po nderohemi edhe po ngritmi shkoku i tina. Në asi deregje që po i rikujtojmë edhe njëherë për veten tonë dhe për krejt neve, ku jemi ngrit na, në asi niveli sa pejgamberet e Allahut para Muhamedit na kanë morë lakmi. Na kanë morë lakmi. Kanë dosht me pos privilegjin tonë. Kanë dosht me konë sikur na. Madje e kanë lutë Allahun, dëgjojini mirë, o vllazni. E kanë lutë Allahun, i kanë thonë, o Zot, a ka mundësi me na i nrru grodën e pejgamberllokut? La ilaha illallah. Që kjo kur më kujtohet sinqerisht, dën një studim tepër të thellë, një meditim, munol me ditë dhe me natë, me meditu, me kujtu, që besa edhe më shoqërue me lët, e me kojt, fort, pe i gëzimit, që kaq lartë në kanë ngrit Allahu te bareke ve teala. Sa njëri nga pejgamberet e Allahut i tha Zotit, o Zot, merr ma grodën e pejgamberllokut, s'po du me kon pejgamber, i zgjedhun i jët, e bonum prej umetit të Muhamedit alayhi salam. Sikur unë edhe ti që jena sot, la ilaha illallah. Po apo ja dim na vlerën kësoj ngritje ka që të modhe që e kena, kësoj vlere ka që të modhe që e kena, a pja dim vlerën, nashta jo sa duhet. Nashta që ka që shumë që po munohemi na, me nëzirë zemrën për jashtë, të munohemi i kalcu vetës edhe juve, sa shumë na ka ngritë Allahu, nesër ditën e gjykimit, kini me na thonë, unë e vetës edhe ju muë, kur gjosë na pas i kalzu? Kur gjosë na pas i thonë? Wow! Qfar nderi, qfar vlere pas kun pos na, me na morë lakmi pejgamberet e Allahut, mi posë mbi kokat tona kurorat e pejgamberve, unë edhe ti, veç për hotër që jem ymeti Muhamedit alayhi salam, e kanë me pyet pejgamberet edhe popujt e tjerë, kush janë këta për neve? E pejgamberet e tyre kanë një dhomë përgjigje me thonë, këta janë ymeti i pejgamberit më të ngritur, më të dashur të Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanu. Këta janë ymeti i Muhamedit alayhi salatu wassalam. La ilaha illallah. E Allahu për hotërt Muhammed Mustafos alayhi salam e ka krijuar një shtazë me emrin Burak, me të cilin Allahu ka pejgamberi alayhi salam ka udhëtue në ngjarjen e Isras dhe Mirajit. Ekstra, kjo shtazë është kriju ekstra vetëm e vetëm për Muhamedin alayhi salam me e bo këtë udhëtim. Dhe është një diskutim shumë interesant mes Gjibrilit alayhi salam me lekut e shpalljeve dhe Burakut. Kur vjen Muhamedi me hypën Burak, tregohet se Buraku
ka kundërshtu pak ose nuk ka nejt bash qetë, derisa Muhamedi ka hyp mbi të, ndëgjojeni çka i ka thonë Xhibrili alayhis salam. Ka thonë qetëso o burak, rrit qetë, se ki me bardh krijesën më të ngritur, më të ndritur, më të doshun të Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu, që është Muhamedi alayhis salam. Dhe veç kur ja tha këto fjalë Xhibrili, buraku u qetësu, mbi të cilin hypi Muhamedi alayhis salam, dhe thosh pejgamberi alayhis salam kur u kthy, ishte aq i shpejt sa ku ja shihte syri i shkilte koma. Prandaj edhe fjola burak rrjedh për fjalës berk, që do me thonë vetim, i shpejt si vetima. Dhe shkunte xhamia Mesxhidul Aqsa, edhe këtu ka ndodhur edhe një tjetër ngritje që do të më na bën neve shumë me medituën ta. Më nala dhe me mendu. Me mendu. Me ditë me net tëra. Të gjithë pejgamberet e Allahu xhelle shanuhu atë natë ishin prezent në Mesxhidul Aqsa. Dhe hini Xhibrili alayhis salam dhe ju tha: drejtojini safat, plotësojini safat, rregullojuni dhe lëshoni rrugën, se po hin njeriu krijesa më e ndritur, më e çmuar, më e dalluar e Allahut xhelle xhelaluhu ve xhelle shanuhu. Tash po hin këtu mrena në xhamit e ju Muhamedi alayhi salatu vesselam. Dhe alshun profetet të gjithë rrugën, hini Muhamedi alayhi salam dhe u bë imam i të gjithë pejgamberve dhe u foli 2 rekate namaz. Të gjithë pejgamberët të tjerë prej Ademit alayhis salam e ran me rodhishin aty prezent, e Muhamedi u bë imam i të gjithëve. Dhe në vazhdim, kur përfundoi namazi 2 rekatësh, Allahu xhelle shanuhu i kishte thonë Muhamedit alayhis salatu vesselam në një ajet në Kur'an, i çuditshëm ky ajet. O Muhamedi kishte thonë, pyeti ata që ishin pejgamber para teje për çështje ndryshme. Dhe çysh me i pyet pejgamberi alayhis salam kur ata kishin vdek, e tash ju argumentu ky ajet Muhamedit alayhis salam se me të vërtet tash ju dha mundësia me i taku edhe me i pyet e mu shtjellu e mu sharu për çështje të caktuara Muhamedi alayhis salam me profetet para tij. E përparësie ngritje të tjera, të cilat po i përmendim vetëm edhe një nga to, kur Muhamedi alayhis salam u nis prej tokës, prej Mesxhidul Aqsas e drejt qiellit, që është 500 vjet udhëtim i dynjas. A ndëgjut mirë? Toka edhe qielli i parë, dyert e qiellit parë, janë larg 500 vite udhëtim të dynjas. Sa i mbyll edhe i hap syt pejgamberi alayhis salam, britit e dyert e para të qiellit parë. Dhe kur trokiti Xhibrili alayhis salam, tha hapni dyert. Tha kush je ti? Tha unë Xhibrili. Tha me koje. Dëgjojeni. Tha me koje. Tha jam me Muhamedin. Me lajket e presnin. Tha a je me ato që ju është dërgu shpallje? A je me ato që ju është dërgu Kur'an? Tha po, me të jam. E ja hapën dyert e qiellit edhe i thanë mirë se erdhe o njeri i mirë, o pejgamberi i Allahut xhelle shanuhu, të gjitha me lajket. Dhe kështu ndodhi në të gjithë qiejt. Dhe përparësia kryesore, madhështore, kryevepra e kësaj ngjarje ndodh
kur mrin në qiellin e 7, pejgamberi me Gjibrilin alayhi salam, deri në një vend caktum shkon Gjibrili bashkë me të. Në një vend caktum ku ishte kufiri, ku kom e asnjë krijese nuk i shkel mo anena, Gjibrili nolet edhe i thot Muhamedit, vazhdo te o Muhammed, se çatje ku të ka ngrit, ku ta ka lejue, ku ta ka mundsu Allahu me shkel koma jote, nuk ka shkel, as nuk ka me shkel kur mo kom e një krijese. Qaj prisi jun, qaj pejgamberi jun, qaj Muhamedi jun, të cilit ndoshta dikush prej neve, ndoshta dikush prej umetit ton, ndoshta dikush prej vllaznive, motrave tona, ndoshta dikush prej fëmijëve ton, as emnin mirë nuk është në gjendje me ja shqiptue, edhe me ja thonë. Se lere mo, me e dit paka shumë dika shkurta për historikun e ti. O vllazni, hajde ta mësojmë vete, ti mësojmë fëmin ton, ti mësojmë njerëzit ton, ti mësojmë familjet e tona, kush jemi na, çfarë përparësie na ka dhënë Allahu neve, çfarë ngritje na ka bo Zoti Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, dhe për hotër kujna na i ka bo këtë ngritje? Për hotër të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nuk i ka hije muslimanit, nuk i ka hije besimtarit dhe besimtares, nuk i ka hije familjarit besimtarit, nuk i ka hije fëmijës së besimtarit dhe të besimtares, mos me dit me i thonë dy fjalë, mos me u çun kom, mos me i livrit zemra dhe krejt trupi me ju rëqeth, kur të përmenet emni i Muhamedit alayhi salatu wassalam. Nga privilegji, nga përparësia, nga ngritja që e kem na, për hotër që jem ymet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na ngrit, Allahu na i mundsoft, Allahu na ndihmoft e na pastroft me e dit këtë vlerë kaq të madhe që e kemi, me mësu këtë vlerë kaq të madhe që e kemi, me i bo dhe me i qu selavat, e me i bo shumë i krëm Muhamedit alayhi salatu wassalam, me falenderu ditën e natën Allahun Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, se vallahi billahi tallahi, kur gjë më të mirë, kur gjë nuk jemi konë më të ngritur se popujt e tjerë, vetëm se ka dashur Allahu Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, na ka bo prej umetit Muhamedit alayhi salatu wassalam, veç për ç't madhështi, veç për ç't ngritje, veç për ç't fakt, veç për ç't dëshmi, 24 orë në 7 ditë të javës, me madhëruemi nejt në sejdë Zotit Xhelle Xhelaluhu ve Xhelle Shanuhu, nuk kena me mujt me ja dhon hokun Allahut te bareke ve taala. Allah na falt, e na ngrit, e na më mëshiroft. Sadakallahu.